me gazetarin në Greqi, Edmond Guri jam në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje nga Athina. Faleminderit që na bashkohesh. Si paraqitet situata? Ne nga këtu e shohim të, le të themi, një alarmante, të vështirë. Shumë e vështirë situata, studia Daniel Stryve për mund në herat ka shkaktuar shumë dëmë dhe fatkesisht ka dhe viktima. Kudin e djeshme në qytetin e Volosit një çoban dhe një person humbën jetën. Për shkak të studive të mëdha, dje pat incident në portin e Pireut me një person u mbyt i cili ra në det. Ndërkohë nga ana tjetër kemi shumë përmbyllje dhe shumë dëme për shkak të studive të mëdha të Danielit. Vëmendja është tek menaxhimi i situatave për të mos patur jetë të tjera të cilët mund të rrezikojnë. Po lexoja, po shija që ka patur një fluks të thirrjeve të atyre që kërkojnë ndihmë. Si po menaxhohet e gjithë kjo situatë dhe apo vihet në kontroll? A ka lajme për këtë? Ka sinjale pozitive? Situata është e vështirë, mekanizmi shtetëror është vënë në lëvizje, por jo në intensitetin e duhur, edhe pse pritej dhe ishte njoftuar të pakën ditën e djeshme në zonat ku pritej të prekeshin nga stuhia Daniel, u njoftuan banorët me mesazh për të bërë kujdese për çënë gatishmëri, por gjithsesi nga ana tjetër mekanizmi shtetëror edhe këtë radhë ka treguar të dobësinë e tij, duke mos qenë në nivelin e duhur për të ardhur ndihmë të miheshme për banorëve. Ndërkohë, në çfarë sinjale është janë pak të ndëri më tani, si po ndërhyet nga toka, nga ajri, çfarë thotë, pak të natyre nuk është se, ne më vëtë mund të shmangemi, po nuk është se orientojmë ne, se çfarë vjen nga qielli, nga shiu, po ideja është para lajmërit besoj kanë ardhur në kohë, cilat kanë qenë masa para prake, dhe a ka persona që po evakuohen, apo jepin lajmet mira se ndoshta dhe reshjet do të jenë më të kursyera, si po funksionojnë kanalizimet, çfarë ka qenë karakteristike? Dhe a ka shqiptarë atje? Sigurisht që ka shqiptarë. Shqiptarët janë pjesë pa ndarë të kësaj shoqëri, janë të kudo ndodhur, janë të shumë në numër dhe janë një me shoqërinë, kjo është e padiskutueshme, dhe është e gabuar në gjykimin tim të ndajmë ata nga ajo shoqëria vendse. Pa marrim fëmijë son, jetojnë një soi pagojnë taksën soi dhe përballen me të njëjtat probleme si vendasit. Por ajo që është për të thënë është që në raste të tilla siç kemi historinë në fjalë, është shumë e vështirë të menaxhohet situata për vetë faktin sepse intensiteti dhe fuqia e stuhisë është shumë e madhe dhe prurit, rreshtet, rreshtet. Jemi në këto momente në transmetim direkte me gazetarin Edmond Guri. Sa është numri i personave të cilët janë evakuar dhe si po asistohen ata? Aktualisht për një shifrë disa dhjetra persona të evakuar nga vendet e tyre, edhe pse shumë prej tyre nuk dënjojnë të largohen nga shtëpitë e tyre. Zjarrfiksit që kanë një eksperiencë të madhe në zonë kanë qenë pranë të qytetarëve, brenda mundësive të rrethana që kanë pas, policia u ka ardhur në ndihmë, u ofruan ambiente të sigurta. Në shumë vende, për shembull, në qytetin e Volosit, kryetari i bashkisë ka dalë rrugë duke u bërë thirrje qytetarëve që mos të qarkullojnë për shkak të dëmit apo të rrezikut për jetën për nga prurit e mëdha të ulave, apo nga dëmet tjerë që janë bërë si në Trika dhe Kallabaka, ku ka pasur erozion të shitjes së dheut dhe prurit e mëdha të dheut dhe shumë me 10 shtëpi të përmbytura. E kuptoj, ndërkohë po shohim dhe pamjet në fakt, të cilat nuk duken sikur janë këtu në Greqi, në fqinjin tonë, po duken si ato pamje që herë pas here i shohim në vende shumë të larta dhe që ne i konsiderojmë si fatkeqësi të mëdha natyrore. Urojmë të shkojmë drejt këtyre për masave, pavarësisht se tashmë një viktim për fatkeq është shënuar. Ndërkohë, prapo shihnim të gjithë angazhimin që është bërë. A flitet për një asistencë? A ka nevojë Greqia për le të themi një ndërhyrje nga fqinjët? Si po punohet në kuadër edhe të menaxhimit? Çfarë sinjale vijnë nga politika? Ne kemi për shkak të Shqipërinë ka eksperjenca në raste të ngjashme me zjarret, me Kosovën. Tani, përsa i përket Greqisë, jemi në një moment i cili është pak delikat për çështje të tjera. Megjithatë, nëse shohim në këtë lloj rrafshi, kush po asiston ose ka gjasa që të kërkohet edhe ndihma e partnerëve apo nuk jemi në këtë lloj niveli të alarmit? Ende nuk jemi në këtë nivel, ditë sot e pritet që të shikojmë si do të ecë stuhia pasi ajo është transferuar nga Greqia veriore që ndroi drejt pjesës jugore, pra drejt Mesdheut. Aktualisht është në Atikë dhe në zonat të tjera.
ku rreshtet janë të ndendura dhe pritet të krijojnë probleme. Ajo që vlen të theksohet është që Greqia prej kohësh vund një, ta themi, për nga shkaqe mentore apo dëme të shkaktuara nga rrjetet financiare, probleme shumë serioze në këtë katastrofa, ta themi, natyrore. Edhe kjo për shkak të djegjeve të pyjeve në masë dhe probleme që shkaktuar më pas pasaj shiu, i cili nuk ka ku të ndaloj dhe marët e zhveshura për shkak të djegjeve të pyjeve, krijojnë këto fenomene që ne ndjesim gjithmonë më shumë në Greqi. Dhe për këtë arsye, Greqia ka marrë një projekt, ta themi, shumë të madhë për të atë ndihmë dhe për të bërë pëllëzimin e zonë, me qëllim që në të ardhmen të kemi evakuimin apo shmangin e problemeve tyre, pra një paket rreth 2 miliard euro, i cila pritet të shtohet, pasi kryeministri i Greqisë ka njoftuar që për shkak të ndryshimeve klimatike, Greqia në vitet e ardhme do të ndeset shumë herë më shpesh me fenomene të tilla katastrofale natyrore. Kush janë zonat e prekura, që janë përfshira? Pjesa e Greqisë e Veriut, siç janë Trikata, Kallabaka, zona e Magnesisë që është Volosi, dhe aktualisht kemi edhe zona të tjera ku është shtrirë Suhia Daniel. E kuptoj. Faleminderit, besoj do të jemi sërish së bashku dhe me nesër besojmë që situata do të jetë nën kontroll dhe do të kemi pse jo lajme të mira. Ditë mbar. Le të shpresojmë të ketë viktimat së pari dhe të ketë gjithçka nën kontroll. Shpresojmë gjithë së bashku. Faleminderit.